Banja qefin. Banja qefin vetës. Të verdha, mora jo. E ki marrë një, po, vazhdojmë. Ata mbon. Ha, thuaj dy të vërteta dhe një gënjeshtër. Grupi duhet të gjej cila është gënjeshtra. A, unë jam do me grupi edhe. Dy të vërteta dhe një gënjeshtër. Hajde, pelojna pak më mendu. Dy të vërteta, një gënjeshtër. O, dy të vërteta. Edhe një gënjeshtër. Okej. E kam veç një shoqe të ngushtë. Sa e poshtër, sa të vështira pi ban. Pse more? Se tash ku hece besoj që e ka veç një shoqe të ngushtë. Po edhe u bo Kam për mu bashkëpunim me besu. Afrim Muqiqin. Ku që shëtë më testu ta qa vëshë. Shkruj Afrimi tha që Është pak po hinë ChatGPT. Edhe. A ka Ej, po bashkëpunim? ti ka bën me hile tash. A jo. Ha? Besa me. Edhe kam ngel një vit në shkollë. A, këta s'ta besoj hiq, kjo është gënjeshtra. Hmm? Jo, besa si e ti e të ngelme. Jo, be. Kur një jetë. S'ki ngel. Jo, më rë Po çfarë, më rë kjo kanë. A pishe u me njeri është kallëzoj. qyshme. Me njeri kallëzoj. Ndër vite, Vesa Smolica ka bashkëpunuar, Denik Prizreni, Fatjeta Burbullush,